Quindi siamo sempre in auto a Stevie, o io Hamza? Sì, Uvesi! Vogliamo Uvesi! Se non ti vedo, video trovo, se vi fa seguire i video, e devi essere ma se non mi vuoi, subscribe channel per un po' che se... Ma family! E non sto io con questi video, e la foto mi sarò Hamza Pitici Pes, Hamza lo vai ma Stevie, Uvesi, Hamza lo vai Pitici Stol, e la foto trovo Pitici di mia cotta. Link a te che ci deve, moni mi gente posto in description. Cica... Ma cosa vuoi che ho video? Che ho video che ho se ai compostato le storie in Instagram, ma sono che ne vuoi tu, po, cioè che ne do questo video, e che ho video che ho fatto outfit. Per esempio, l'outfit di Em, per te c'è te bai l'omit, ci do cut, e l'outfit di Uvezit. E le pituzi che ne mezzo di io. Tu stai a vermezzo, se è maica. È anno originale. Ora siete te che ti fanno descrizio. Allora, sono le cestà se le nier, outfit di Em, outfit di Uvezit, ci do cut, te c'è te bai l'omit. E adhe ju keni me zhith fitusin duke komentu posht në koment. Për shembo, mund është me komentu Hamz, me zhith mu, mund është me komentu Uvejt, që se do me zhith Uvejtin. A ma dini që unë e fitoj. Po, po. Unë e fitoj atë ti. Uvejt, kush ka me doli porta për a kamerëve dhe isha? Une. Ha? Une. Ok, më sam le Uvejtin dhe li pori, kështu që vazhdoj me video. Ok, non so se mi state chiedendo mia, votoni post in comment, ok, per mu! Ok, non so se mi state chiedendo mia, votoni post in comment, ok, per mu! Shë që pikës marë të me falenderu, Rinas Outlet Center, pikërisht Albanit, cili ka usë vridjen të të ishët e mija, edhe që ki kjo fit jem. Votom në komente. Ok, më sa më lejma, më nëja që ka përqit që kjo video? Më të vëtu ti, ja? Publiku e dikën ka në zhëllë. Ok, më sa më lejma, më nëja që ka përqit që kjo video, që se do një part 2, atër bëjnë një like video, ta di që apër një përqenjë kësit loj video është, edhe subscribe channelin, edhe shihemi në video tjetër, votoni në komente. Peace out!